Njoftime pune mbi pozicionin marangoz, saldator, bojaxhi, mekanik, ustad dhe specialist. Kemi një firmë private, cila është interesuar të punësoj një punonjës ustad dhe punëtor. Punohet kryesisht në punime hidraulike. Aplikantët duhet të kenë eksperjenca pune, ofrohen kushte pune të kënaqshme, gjithashtu ofrohen dhe paga të kënaqshme. Këtë firmë ju ta gjeni në Tiranë. Për çdo informacion tjetër, mund t'i drejtoheni dy numrave të kontaktit. Numri i parë i kontaktit është 068 20 56 653 dhe numri i dytë i kontaktit është 069 86 93 109. Kemi një tjetër firmë private, është interesuar për elektromekanik. Ofrohen kushte të mira pune, ofrohen dhe paga të kënaqshme. Ndërkohë kjo firmë ndodhet në qendrën e biznesit GGAM, në rrugën e Kavajës, ngjitur me kishën ortodokse, përballë zonës së Këshillit Mirë në Tiranë. Për çdo informacion tjetër ju mund t'i drejtoheni dy numrave të kontaktit. Numri i parë është 068 20 69 315 dhe numri i dytë është 068 20 44 332. Kemi një mobileri e cila është interesuar të punësoj një punonjës marangoz, ndihmës marangoz dhe ndihmës usta. Aplikantët duhet të kenë eksperjenca pune, ndërkohë transporti ofrohet nga vetë firma, ofrohen paga të kënaqshme. Kjo punë ndodhet në Vaçar, tek ura e Bishirit në Tiranë. Për çdo informacion tjetër, ju mund t'i drejtoheni dhe dy numrave të kontaktit. Numri i parë është 068 90 30 761 dhe numri i dytë i kontaktit është 068 253 303. Kemi një tjetër mobileri e cila është interesuar të punësoj një punonjës marangoz. Aplikanti duhet të ketë eksperjenca pune, ofrohet një pagë kënaqshme, ndërkohë ofrohen kushte të mira pune. Kjo mobileri ndodhet në Paskuqan, në Tiranë. Për çdo informacion tjetër, ju mund t'i drejtoheni dhe numrit të kontaktit. Numri i kontaktit është 068 20 88 077. Mobileri Space gjithashtu është interesuar të punësoj punonjës. Është interesuar të punësoj një punonjës specialist marangoz dhe zmirilues. Ndërkohë që punonjësi duhet të kenë ose aplikantët duhet të kenë eksperjenca pune, ofrohen pagesa të larta. Mobileri Space ndodhet në rrugën Sirikodra, tek bloku i magazinave në Tiranë. Gjithashtu për çdo informacion tjetër, ju mund t'i drejtoheni numrit të kontaktit 069 28 04 800. Kemi një tjetër mobileri e cila është interesuar të punësoj punëtor zmerilues. Aplikanti duhet të ketë eksperiencë pune, duhet pagat janë të kënaqshme. Të gjitha ata të cilët janë të interesuar të aplikojnë, t'i drejtohen adresës Kombinat, Fabrika e Tullave në Tiranë dhe mund t'i drejtohen dhe numrit të kontaktit, i cili është 068 20 21 266. Kemi një tjetër mobileri e cila është interesuar të punësoj një punonjës usta dhe ndihmës mobilier. Ofrohen paga të kënaqshme, ndërkohë kjo mobileri ndodhet tek ish fusha e aviacionit në Tiranë. Për çdo informacion tjetër, ju mund t'i drejtoheni numrit të kontaktit 068 20 17 088. Mobileri Vlezir Çoku gjithashtu janë të interesuar të punësojnë punonjës, një punonjës bojaxhi mobilierie dhe një punonjës tjetër zmerilues mobiljesh, me ose pa eksperiencë pune. Ofrohen kushte të mira pune, ofrohen paga të kënaqshme. Këto mobileri u ta gjeni në rrugën Myslim Keta, pranë Profarmës në Tiranë, ose për çdo informacion tjetër mund t'i drejtoheni numrit të kontaktit 069 33 52 734. Kemi një tjetër mobileri e interesuar për një ustashare dhe bojaxhi mobilierie. Aplikantët duhet të kenë eksperjenca pune, ofrohen kushte të mira pune, ofrohet një pagë kënaqshme. Kjo mobileri ndodhet në Tufin, në Tiranë. Ndërkohë për çdo informacion tjetër mund t'i drejtoheni numrit të kontaktit 068 60 222. Servis HMK gjithashtu është interesuar të punësoj një sukator, bojaxhi dhe gjenerik. Aplikantët të jenë me eksperiencë pune kryesisht në profilet përkatëse, ofrohen paga të kënaqshme. Servis HMK ju do ta gjeni në rrugën e Elbasanit, në krah të pallateve të brigadave, midis Hotel Agron dhe Brillant në Tiranë. Gjithashtu për çdo informacion tjetër mund t'i drejtoheni numrit të kontaktit 068 23 73 028.
Servisi riparimesh veturash është aktiviteti i radhës i cili gjithashtu është interesuar të punësoj punonjës specialist për stuko. Aplikantët duhet të kenë eksperiencë pune, ofrohen paga të kënaqshme. Ky servis ndodhet në Tiranë, ndërkohë për çdo informacion tjetër ju mund të drejtoheni numrit të kontaktit 069 20 56 614. Mobileri Mondial gjithashtu është interesuar të punësoj punonjës, është interesuar të punësoj një punonjës specialist marangoz dhe një punonjës ndihmës bojaxhi. Aplikantët duhet të kenë eksperiencë pune, ofrohen kushte të mira pune, ofrohen paga të kënaqshme. Ndërkohë Mobileri Mondial ju ta gjeni në rrugën Jordan Misja në Tiranë. Për çdo informacion tjetër mund të kontaktoni gjithashtu dhe në numrin e kontaktit 068 20 30 338. Kemi një firmë private e interesuar gjithashtu të punësojë një punonjës teknik riparimesh. Punohet kryesisht me produkte elektroshtëpiake në teren. Ofrohen kushte të mira pune, ofrohen paga të kënaqshme. Këtë firmë ju do ta gjeni në Tiranë. Gjithashtu për çdo informacion tjetër, mund t'i drejtoheni edhe numrit të kontaktit, i cili është 068 40 27 781. Klame SHPK gjithashtu është interesuar të punësojë një punonjës specialist. Specialist mbi prodhimin dhe montimin e dyerve të blinduara, prodhim dhe montim të dyerve të brendshme dhe mobiljeve. Aplikanti duhet të ketë eksperiencë pune, favorizohen të gjitha ata të cilët kanë patentë të klasit B, ofrohen kushte shumë të mira pune, ndërkohë paga është e diskutueshme, mund të aplikojnë dhe specialistë të cilët vinë nga rrethet. Klame SHPK ndodhet në pranurës të Institutit Bujqësor në Tiranë. Ndërkohë për çdo informacion tjetër, ju gjithashtu mund t'i drejtoni dy numrave të kontaktit. Numri i parë i kontaktit është 067 30 55 317 dhe numri i dytë i kontaktit është 068 62 79 075. Kemi një firmë private e cila gjithashtu është interesuar të punësoj punonjës, është interesuar të punësoj një punonjës ustad dhe saldator. Aplikanti duhet të ketë eksperiencë pune, ndërkohë paga bazë është 60.000 lekë të paguara gjithashtu dhe sigurimet shoqërore shëndetësore. Kjo firmë ndodhet në dalje të kombinatit, në kthesë për në fshatin Prush në Tiranë. Ndërkohë për çdo informacion tjetër, ju gjithashtu mund t'i drejtoni dhe numrin të kontaktit. Numri i kontaktit është 069 20 88 336. Ekoriciklim SHPK gjithashtu është interesuar të punësojë një punonjës mirëmbajtës mekanik, kryesisht kjo firmë merret me trajtimin e mbetjeve spitalore. Aplikanti duhet të ketë diplomë të arsimit të mesëm profesional si mekanik ose diplomë në inxhinierinë mekanike, të ketë njohuri të paketës Microsoft Office, të ketë njohuri të mira të gjuhës angleze, të ketë një përvojë në fushë të ngjashëm, të ketë aftësi për të ndërhyrë në mënyrë sa më të shpejtë dhe efikase. Ndërkohë Ekoriciklim SHPK ofron paga të kënaqshme. Aplikantët do duhet të kenë vend banim ose në Tiranë ose në Elbasan, pasi Ekoriciklim SHPK veprimtarinë e saj ushtron në metalurgji në Elbasan. Për çdo informacion tjetër të mëtejshëm, ju mund t'i drejtoni dhe numër të kontaktit. Numri i kontaktit është 069 33 52 734. Kemi një fabrikë private, gjithashtu e interesuar të punësoj një punonjës teknik ndërtimi. Kjo fabrikë merret me prodhimin e pllakave për trotuare. Aplikanti duhet të ketë eksperiencë pune në drejtim për sektor të ndryshëm, ti përkas moshës 45-55 vjeç, ofrohen kushte të mira pune, ofrohen paga të kënaqshme. Ndërkohë aplikantët duhet të kenë me vete CV në momentin që do të paraqiten më pas dhe për intervistë. Kjo fabrikë ndodhet në Laprak, tek ish kombinati Josif Pashko në Tiranë. Ndërkohë për çdo informacion tjetër, ju gjithashtu mund t'i drejtoheni dhe numrin të kontaktit, i cili është 068 20 64 303. Kompania Piraçi U6 SHPK gjithashtu është interesuar të punësoj punonjës në pozicionin saldator. Ndërkohë preferohet që aplikant të ketë eksperiencë pune, paga që ofrohet është një pagë kënaqshme. Kompania Piraçi U6 SHPK ndodhet në Tiranë. Ju gjithashtu mund të drejtoni dhe numër të kontaktit, i cili është 069 80 20 804. Mund të kontaktoni dhe në telefon 024 500 969 për të marrë një informacion më të detajuar.
ose mund të dërgoni CV-t tuaja në adresën e emailit info@piraci.com.al. Këto kompani pra e gjeni në Tiranë. Mobileri DP gjithashtu është interesuar të punësoj punonjës Usta Duralumini. Aplikantët duhet të kenë eksperiencë pune, ofrohet pagesë e kënaqshme. Kjo mobileri ndodhet në rrugën Myslim Keta në Tiranë. Ndërkohë, për çdo informacion tjetër, gjithashtu ju mund të drejtoheni numrit të kontaktit, i cili është 069 20 75 425. Diamond Society SHPK gjithashtu është interesuar të punësoj një punonjës elektroaut për autobus. Ofrohen kushtet të mira pune, ofrohen paga të kënaqshme. Kjo kompani pra ndodhet në Tiranë. Ndërkohë për çdo informacion tjetër ju mund t'i drejtoheni numrit të kontaktit, i cili është 069 96 133. Kemi një tjetër firmë private, e cila është interesuar të punësoj një punonjës mekanik industrial. Ndërkohë, puna ka të bëjë me riparimin dhe mirëmbajtjen e makinerive. Ofrohet një pagë kënaqshme, ofrohen bonuse në varësi të punës. Kjo firmë private ndodhet në Vlorë, pranë fabrikës së riciklimit në Tiranë. Ndërkohë, për çdo informacion tjetër, ju mund t'i drejtoni edhe numrit të kontaktit, i cili është 067 20 333 07. Kemi një tjetër mobileri e cila është interesuar të punësoj një punonjës marangos, mejlues, mobilish dhe specialist. Aplikantët duhet të kenë eksperiencë pune, të kenë eksperiencë pune në fushën e veshjes me letër floriri si dhe në pirograf, kryesisht ata të cilët do të aplikojnë në pozicionin specialist. Ndërkohë, personat ose aplikantët të cilët të aplikojnë mbi pozicionin marangos dhe mejlues mobiljesh, duhet të kenë eksperiencë dhe duhet të dinë të punojnë mobilje klasike, moderne, skelet karike, shkoltuqesh dhe të jenë të aftë të punojnë në grup. Të jenë të aftë të punojnë në grup, kjo është një cilësi e cila pritet nga të tre pra aplikantët, si aplikanti që do të aplikoj për pozicionin marangos, mejlues dhe specialist. Mobileria ofron pak të kënaqshme, ndërkohë transporti kryhet nga vetë pra kompania, mobileria. Ajo ndodhet në Tiranë. Për çdo informacion tjetër, gjithashtu ju mund të drejtoheni numrit të kontaktit, i cili është 069 70 26 633. Kemi një tjetër firmë private, e cila gjithashtu është interesuar të punësojë një punonjës usta. Punohet kryesisht mbi linjën e makinave industriale. Aplikanti duhet të ketë mbaruar shkollën elektromekanike ose të ketë eksperiencë pune në këtë fushë, nuk duhet të jetë duhampirës. Ti përkas moshës deri në 30 vjeç, ndërkohë ofrohet një pagë mirë dhe kushte të mira pune. Kjo kompani ndodhet në Sirikodra, në Tiranë. Ndërkohë ju për çdo informacion tjetër mund t'i drejtoni edhe numrit të kontaktit, i cili është 067 20 60 875. Kemi një fabrikë koltuqesh, gjithashtu është interesuar të punësoj një punonjës marangos, ndërkohë aplikanti duhet të ketë eksperiencë në prerjen e skeleteve të divaneve dhe këndeve. Puna është 8 orë në ditë, nga dita e hënë të shtunë, transporti mundësohet falas nga kompania, paga varion nga 5.000 lek deri në 85.000 lek të reja. Ndërkohë, kjo fabrikë koltuqesh ndodhet në Tiranë. Gjithashtu ju mund të kontaktoni edhe në numrin e kontaktit, i cili është 069 433 505. Art Metal gjithashtu është interesuar të punësoj një punonjës saldator, ofrohen paga të kënaqshme. Kjo kompani ndodhet në Mëzes, në Kashar, pranë Top Channel në Tiranë. Ndërkohë për çdo informacion tjetër, gjithashtu ju mund t'i drejtoheni numrit të kontaktit, i cili është 069 52 28 786. Alkoa SHPK gjithashtu është interesuar të punësoj një punonjës në pozicionin specialist, ndërkohë punohet me Duralumin dhe dritare PVC, ofrohen paga të kënaqshme. Alkoa SHPK ndodhet tek Astiri në Tiranë. Për çdo informacion tjetër, gjithashtu ju mund të drejtoheni numrit të kontaktit, i cili është 069 97 10 310. Kemi një tjetër mobileri e cila është interesuar të punësoj punonjës, ustaz me lues mobiljesh, bojaxhi mobilerie dhe ndihmës mobiljer. Aplikantët duhet të kenë eksperienca pune, ofrohen kushte shumë të mira pune, ofrohen dhe paga shumë të mira. Ndërkohë kjo mobileri ndodhet prapa Brunës në Tiranë. Për çdo informacion tjetër, ju mund t'i drejtoni edhe numrit të kontaktit, i cili është 069 20 20 240.
Kemi një tjetër kompani, është kompania Gikons, gjithashtu është interesuar të punësoj punoj një specialist në ndërtimi, ofrojnë kushte shumë të mira pune, ofrojnë pagat të cilët variojnë nga 35.000 deri në 65.000 lekë, kompaninë ju do ta gjeni në Tiranë, ndërkohë mund të dërgoni edhe CV-t tuaj në adresën hroet@agicons.com ose mund të i drejtoni numrave të kontaktit, të cilat janë 068 40 52 085 apo 069 40 16 639. Kemi një tjetër mobileri, është interesuar gjithashtu të punësoj punoj një marangoz, kryesisht për prodhimin e mobiljeve. Aplikanti duhet të ketë eksperiencë pune në fushën e drurit, ofrohen paga të kënaqshme, ofrohen kushte shumë të mira pune, ndërkohë kjo mobileri ndodhet në Nikël, në Kruj. Ju për çdo informacion tjetër, gjithashtu mund t'i drejtoni numrit të kontaktit, i cili është 068 20 34 797.